horror në Francë, një person futet me sëpat në supermarket dhe sulmon tre persona. Tre persona o plagosën pasi u sulmuan mbrëmjen e djeshme nga një burr me sëpat në një supermarket Zeom në veri të Francës, shkrua gazeta lokale. Nga të plagosurit, dy ndodhe në gjendje të rëndë, ndërsa tjetri është në rrezik për jetën. Pasi ka goditur tre personat, autori e ka kthyer spatën nga vetja duke mbetur gjithashtu i plagosur. Nuk ka informacione të mëtejshme për motivin e sulmit.